e ditës nga Lediana Prenga vjen pikërisht në profilin e saj në Instagram, ku nuk mund të mungonte edhe thumbat që ajo ka patur për ish konkurentin e emisionit të dashurisë me Vlan Shaba, duke treguar se ajo çfarë ishte jotja tashmë nuk është më jotja. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Prandaj, bye. Duke treguar edhe një herë tjetër se ajo është duke vazhduar jetën e saj sentimentale dhe nuk ka mbetur ora tek me Vlani, por duket se dhe ai tashmë ka bërë hapat e tij të sigurt dhe nuk e ka më mendjen tek Lediana Prenga.